Pas tensioneve që ndodhin këtë të mërkurë në ambientet e kryesisë ku vendet pas vendimit të fundit nga mazhëranca, për përjashtimin një grupi tjetër deputetësh opozitar nga seancat parlamentare, ish kryeministri Sali Berisha deklaroi se krizën e thellë kushtetuese të parlamentit e urdhëroi dhe e krijoi Edi Rama me një kryetar e parlamenti. Ministri i Brendshëm Taulan Balla në eventin siguri vlerësi mbështetje tha se buxheti 2024 do të jap mundësinë që të bëhet rritje konsiderueshme e pagave në policinë e shtetit, teksa shtoi se deri në fund të vitit pritet që Shqipëria të regjistrojë shifrën prej 10 milion turistësh. 4 persona që humbën jetën nga shembja e skeles në Hamburg të Gjermanisë 2 ditë më parë janë shqiptar. Lajmi u konfirmua nga policia gjermane pasi fillimisht u raportua se ishin bullgar për shkak të pasaportave të tyre. Identiteti i viktimave ende nuk bëhet më dije, ndërsa vetëm pak orë më parë nxjerr një prej trupave të pajet që kishte mbetur në rrënoja. Policia gjermane ka konfirmuar se veç viktimave, edhe një shqiptar tjetër ka mbetur i blakosur rënd. Në një konferencë të shkurtër me presidentin e Serbisë Aleksandar Vučić, presidenti e Komisionit Evropian Ursula von der Leyen ka pasur shumë lëvdata as pa kritika për qeverinë e Serbisë dhe shtetin serb, për të cilin tha se është një nga vendet më të avancuara në rrugën evropiane. Ai shtoi se ne duam që Serbia të bashkohet Unionit dhe se oferta është e bazuar në besim, është premtim për paqe dhe prosperitet dhe është shans i veçantë. Ambasadori i SBA-s në Beograd Christopher Hill deklaroi se propozimi për normalizimin e marrëdhënieve ka kohë që është në tryezë dhe se Beogradi dhe Prishtina duhet të arrijnë një marrëveshje për normalizimin sa më shpejt e jetë mundur. Shumë gjëra po ndodhin në botë dhe unë mendoj se në aspektin e dialogut, marrëveshja duhet të jetë ashtu siç tha Miroslav Lajçak, sa më shpejt e jetë mundur. Padyshim se në marrëdhënien ndërkombëtare aktorët përdorin strategji të ndryshme në përpjekje për të afruar pikën e arritjes së marrëveshjes përfundimtare pranë qëllimit të tyre, ndërsa është detyrë liderëve të skicojnë vijat e kuqe për gjatë procesit, por është e çuditshme që këto të fundit janë marrë parasysh nga Bashkimi Evropian në lidhje me asociacionin e komunave me shumicë serbe. Kështu thonë njohësit e çështjeve politike, teksa komentojnë deklaratën e emisarit special të BE-s për dialogun Kosovë-Serbi Miroslav Lajçak.